president pik.al. Shpreha e interesit nga çdo i interesuar duhet të shoqërohet me dokumentacion të skanuar në përputhje me ligjin numër 8269 datë 23/12/1997 për Bankën e Shqipërisë i ndryshuar. Aplikimet për shprehjen e interesit për detyrën e guvernatorit të Bankës së Shqipërisë në adresën e-mail të sipërpërmendur do të vijojnë deri në datë 5 tetor 2014. Ju falenderoj.